نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا. نشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده وحبيبه وصفيه ورسوله. صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن اقتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد، فلدريمت لدريمت نمستريم ذا دريمت تونا إتاكوين بتم الله جل شانه أتقى فلنروي بيتين دين ذا فالي فرقوين أتشى الله جل شانه هو وزن الروح لدريت نبقى كرشة هموم ذا تلعتين بكي الروح ndërsa ai i cili me vetë dëshirë zgjedh humbjen dhe lajtitjen, s'ka kush që ta përputh nga kjo lajtitje përveç Allahu xhallahu xhallahu. Dëshmojmë dhe deklarojmë se nuk meriton që ta adhurohet askush përveç Allahut të Madhëshëm, i cili është një dhe i vetëm. Dhe dëshmojmë dhe deklarojmë se Muhammedi alayhi salam është Rabbi dhe i dërguar i tij. Paqja, bekimi, begatit dhe mëshira Allahu xhallahu xhallahu qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi gjithë ata që të pasojnë rrugën e tij deri në ditën e gjykimit. Të nderuar vëllezër besimtarë, këtë javë do të vazhdojmë aty ku kemi mbetë javën e kaluar. Javën e kaluar kemi folur pak për vlerën e lutjes dhe se Allahu xhallahu çfarë shpërblim e shijon për ata që i lutën Allahu xhallahu. Dërsa sot do të vazhdojmë edhe të flasim pak për istighfarin, kërkimin e faljes tek Allahu xhallahu. Transmeton Ebu Musa el-Eshari radhiyallahu anhu, i cili thotë se sa u konë gjallë pejgamber alayhi salam, i kem pas dy gjëra cilat ne kanë dhënë siguri. E para ka qenë pejgamber alayhi salam, sepse Allahu xhallahu ka thonë wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa anta fihim, Allahu nuk ka më ndëshkuar ata derisa ti je në mesin e tyre. Dhe siguria e dytë është istighfar, që kur thotë Allahu xhallahu wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun, Allahu nuk ka më ndëshkuar derisa ata të kërkojnë falje, të bëjnë istighfar. E thot pejgamberi alayhi salam iku nga kjo botë. Tash na ka mbetur vetëm një siguri. E kjo është istighfar. Nëse edhe istighfari na humb, largohet prej nesh, i ndohemi istighfarit, atëherë do të shkatërrohemi. Shumica njerëzve këtu ditë vëllezër, në të cilat ne po jetojmë, kërkojnë edhe kanë nevojë për një siguri. Jo siguri fizike me na rupi di shkapit, po kem nevoj për atë siguri edhe shpirtrore, edhe fizike, edhe fizike. Kem nevoj për sigurin edhe të kësaj bote, por edhe për sigurin nesër kur dhe dalim para Allahu xhallahu. E këtë sigurin nuk më të arrim dryshe, përveç se me kërkim falje dhe me istighfar. E përmes istighfarit, Allahu xhallahu nuk ka prëmtuar shumë. Ka prëmtuar se ka më nejë falë gjunahë, ka më nejë shumë shirën e vetë bineve, ka më nejë shumë të mira, e shumë sene tjera, të cilat inshalla në vazhdim do të mundohemi të sqarojmë. Pe Allahu madhreshë në Kur'anin formulat shumë ajete në drejtohen që të kërkoj falë. Shumë ajete flasin për kërkim falë. Dhe të vetë kjo, neve na jep me kuptu për vlerën dhe rëndësinë e madhe të cilën e ka i istighfari në jetën e muslimanit. Për atë, prej vlerës të istighfarit është se Allahu xhallahu na ka urdhëruar me një gjë të tillë. Edhe Allahu xhallahu thotë: "Wastaghfirullaha innallaha ghafurur rahim." Kërkoni falje për Allahu xhallahu, sepse Allahu xhallahu është ai cili fal, edhe është i mëshirshëm. Pastaj në ajetin tjetër po thot: "Wa astaghfiru rabbakum thumma tubu ilayhi."
që të kërkoni falje tek Allahu Gjellëshanuhu, të Zoti juaj, dhe të ktheheni dhe të pendoheni tek Ai. Allahu i madhreshëm, në momentin që ka kërku prej neve që ne të kërkojmë falje, jo pëse Allahu ka nevoj për kërkim falje në tokë, por ne jemi ata nevojtarë të cilët kemi nevoj për falje dhe Zotë. Mirë po, kërkim faljes të sinqerë, duhet të bashkangjitët edhe pendimi me zemë, jo vetëm me gjuhë, jo vetëm thonë estagfirullah, estagfirullah, estagfirullah me gjuhë. Mirë po, kësti istighfari, kësaj kërkim falje, ne duhet t'ja bashkangjesim edhe zemrën tonë, pendimin tonë të sinqerë, në brendësinë e zemrës tonë, se gjyrohet cila ti kemi bo, kemi me u largu prej tyne. Pre vlerës tjetër të istighfarit, është se, Allah i madhreshëm i ka lidhdu ata të cilët bojnë istighfar, ata të cilët kërkojnë falje. Allahu Gjellëshanu në kuna thëtë, wal mustaghfirina bil ashar, kur ka folë për cilësi, kur i ka lirëtu disa kategorit njerëzve, edhe ka thonë, wal mustaghfirina bil ashar, edhe ata të cilët kërpojnë falje në kohën e syfyrit. Kur është kohë e syfyrit, do nëzni? Është një e gjashta pjesë e natës. Sahabët e pejgamberit alayhi salam janë konë dy grupe. Një grupë janë qumë pjesën e partë natës edhe ka fillu me falë namaz. Grupi i dytë janë qumë pjesën e dytë edhe kanë fillu me falë namaz dhe e në syfyrë. Pasta janë qumë edhe ata tjerë bashkë edhe në kohën e syfyrët e kanë kërku falë Allahu Gjellëshanu për veprat e tyre. Thuët se Jakubi alayhi salam kur ju ka thonë djemë vetë se kam me kërku falje për ju të ka Allahu Gjellëshanuhu, i ka maj që djemë të vetë deri kohët syfyrët, me kohët syfyrët, që atër ka kërku falje bashkë me ta të Allahu Gjellëshanuhu. Pse është rëndësishme kjo? Është rëndësishme për me nga tregu neve vlazën se kohë e syfyrit është kohë e zbritjes dhe bereqetit Allahu Gjellëshanuhu. Është kohë e pranimit lutjeve nga Allahu Gjellëshanuhu. Prandaj, Allahu Gjellëshanu i ka lifdu ata të cilët ka kërku falje në kohën e syfyrit. Enes ibn Maliku radhiyallahu anhu transmeton dhe thotë se jemi urdhëru që në kohën e syfyrit me kërku falje deri në 70 herë. Prej vlerës tjetër të istighfarit është se Allahu Gjellëshanu istighfarit e ka bo cilësit njerëzve të devotshëm, cilësit atyne besimtarve të mirë dhe të sinqerë. Allahu Gjellëshanu në Kur'an i përshkruan cilësit e besimtarve të devotshëm. Kur thot, wasari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-samawati wal ardhu 'uddat lil muttaqin. Dhe shpejtoni ju, garoni ju, nxitoni ju, ku? Në kërkim falje, në faljen e Zotit juaj. Edhe në xhenet e gjersia e cilit është sa qitë dhe toka, e pregadit në përkan për të devoqme. E kush janë devoqme? E devoqme të të Allahu Gjellëshanu dhe e në rini u përpune, të sërra i o dërra. Ata cilët shpenzoj për pasunis tyne, kur kanë bol edhe kur kanë në pështirësi. U e kërdimin e lgajla vë lafina në nësë, edhe ata cilët e përboj hidrimin e tyne dhe vafoni njerëzë. Wallahu yuhibbu al-muhsinin, Allahu i don ata cilët janë bamirsa. Walladhina idha fa'alu fahishatan aw zalamu anfusahum dhakaru Allaha fastaghfiru li dhunubihim. E devotshëm janë edhe ata cilët kur bojnë ndonjë mëkat, kur bojnë ndonjë punë të keqe ose i bojnë pa drejtësi vetes tyre, e përmendin Allah. Pastaj kërkojnë falje për gjunohet e tyre. Po me jelë të rëtë dhënubi illa Allah. E kush është ajë cili falë gjunohet përveç Allah? Mirë po me një kush? Vala bjë sërru, vala më në fa'alu, vahum jale. Mirë po kush është që ata mësë me vazhdu në dukatin cilë në ka bo, duke e ditë se atë që e ka bo ka qenë ka. Pra daj, Allahu Gjellëshanuhu e ka potencu se prej cilësive të devot shmive është se ata në vazhdimësi kërkoj falje. Nuk do me thonë me kërku falje vish kur të bëjsh një gjuna. Po njeri ju kërkom falje vazhdimisht. Edhe kur nuk bëjmë gjuna, ne kërkoj falje. Shemë dojmë atë mire kemë pejgamberin a.s.
Allahu i madhreshëm atij ka fal gjithë gjunohet cilat i ka pas. Ka qenë njeriu më pa gjunohe. Mirë po me gjithatë, është transmetuar se pejgamber alayhis salam ka kërku falje te Allahu xhallashanu me një tubim deri në 70 herë. Prandaj istighfari i kërkuam Allahut edhe një herë për potencial. Është ai istighfari i cili ndërlidh gjuhën edhe zemrën. Është ai istighfari i cili atë mënyrë që ty po ndalon me vazhdim punë të mira ta zgjidh. Edhe ti kur bësh istighfar te Allahu xhallashanu, nuk bën istighfar me gjuha jote, po istighfar bën edhe mbrëmësia jote. Zemra jote vendos që në katin cilin ti e ke bën, mos më u kthy më atina, edhe më u largu prej tina. Nëse kështu bashkëveprojmë në gjuhën tonë dhe me zemrën tonë, me istighfarin tonë, ky është istighfari i pranuar tek Allahu xhallashanu. Hasan al-Basri rahimahullahu ta'ala tregon se edhe thot se edhe istighfari ka nevoj për istighfar. Qysh ka nevoj istighfari për istighfar? Po, kur njeri ju mën istighfar veç me gju, kurse zemra tina nuk e ka bo istighfar punën e keqe, atëherë që për istighfari ti ka nevoj edhe njëherë istighfar mi bo, guhës dretë se ka folë mërtetër. Se ka folë, fjallë cilën, e ka folë veç me gju, edhe nuk e ka ngurin zemra në ti. Nërsa Imam Qurtubi, rahimahullahu ta'ala, për këtë fjallë të Hasan al-Basri, që thotë se istikfari ka nevoj për istikfar dhëtë, Hasan al-Basri e ka thonë këtë në kohën e ti. Hasan al-Basri ka qenë pri generatës të rejtë, të bejtë të bejime. Thotë ajë dhëtë e qysh është gjendje dhe hali i jonë, në kohën tonë, e ta shumë po e këthej në kohën tonë edhe ma klerej. Disa shekuj ma vonë, qëfar është hali jonë në vlasni? Për ditë bojmë gjinohet, për ditë bojmë padrejci, për ditë bojmë një punë e cina ndalargon për rahmetit Zotit. A, ka njerë cilë ndurë të dyre i mojnë të shpitë të thonë astagfirullah, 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 kurse gjinohet nuk gjinohet. Kjo një fatvorë në thotë Imam Qurtubiu është në nëqmim edhe poshtrim i Allahut madhreshëm. Është në nëqmim edhe poshtrim i fjallëve të Allahut xhallashanu hu. Se Allahut xhallashanu thotë, وَلَا تَتَّخِذُوا آيَاتِ اللَّهِ هُزُوًا. Ajetet e Zotit mos i menqmoni, mos i mërri si loj. Allahu xhallashanu po na thret që edhe me gjuhë edhe me zemër nuk bendu. Prandaj istighfari jon ka nevojë për istighfar, kur istighfar ne kemo veç me gjuhë edhe jo me zemër. Prej vlerës të istighfarit Allahu më është se Allahu xhallashanu ka përtu falje aty në cilët kërkojnë falje edhe bëjnë istighfar. Allahu xhallashanu Kur'an thotë: ومن يعمل سوءا او يظلم نفسه ثم يستغفر الله يجد الله غفورا رحيما. اي cilë bën një punë keq, i bën padrejtive vetes tij, e pastaj kërkon falje te Allahu, ka më gjet para vetit Allahu faljes edhe të mëshirshëm. Istighfari vllazni sjell dalëjet. Nuhi alayhi salam e ka urmu popullin e tij me kërku falje. Edhe Allahu xhallashanu i përshkruan në ajet në Kur'an fjalë të Nuhit alayhis salam, çai ka thon popullit të vet. Ka thon: "Fa qultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara." Ju ka thon, kërkoni falje të Zotit juaj, se ai është falës i madh. Yursil as-samaa'a 'alaykum midrara. Qielli ju mush juve me rrejë shoshi. U yumditkum bi amwalin wa banin. Edhe Allahu ju furnizon me pasuri edhe me fëmijë. وَيَجْعَلْ لَكُمْ جَنَّاتٍ وَيَجْعَلْ لَكُمْ أَنْهَارًا. Allahu ju bën, ju begaton me kopshte në për të cilat rrjedhin lumenjt. مَا لَكُمْ لَا تَرْجُونَ لِلَّهِ وَقَارًا. Çfarë gjendje ju që ju nuk jeni duke shpresu në Allah? Nuk jeni duke shpresu, nuk jeni duke mbajtë një shpresë bindse në Allahun e madhreshëm. Unë po ja tregoj një ngjarje vllazni e vërtet para disa viteve. E tregoj një prej hoxhallarëve, një prej meshajeve. Thot, duke u kthy një natë prej një ligjërate, e kërkova një taksist me më ofru deri te shtëpia. Kur hypa në taksi, thot ai taksisti, po më jep selam, edhe po ja nis me folë me mua. Po më thot ai hoxh, ti ka thon po. Ka thon udhëzon, ka thon diçka thot se i kam punë keq. Po pse atë çka ki keq? Thot,
Jam i martun që 2-13 vjetë të fëmijë për të s'kam. Jo ku lutë zotit bolle, ku më bëkto e tash dy puna i kam, po dalë natën taksi me punu veca, mos me nejt e shtria se së këmë rrigën. Ta du kjo hoxha, thot Allah i të fartë. Thot o hoxha të s'po bëj hajgarë, ka të zonë të qka? Thot a ki telefon të shtria. Po, kur që është të shtria, thot dhe telefonin me zotit. Tha hoqë, tha, këpën e i gërë me mua? Tha, jojo, dhe përshkoj të shpia. Tha, lidhë të telefonin me Zotin. E kur dhe lisë telefonin me Zotin, pas te i tha, flasë me ti. Tha, hoqë, tha, së pëtë marrë me shkallëzër. Tha, kërko fali të Allah, gjithë në shanë. Bani stik farë. Shpeshtoj stik fari. Thot, kjo hoqë, mas një 3-4 muje, tha, po vjen njërë në gjami, mas e kryva hytë, pa tha, erdhëm për qafë edhe për më shtërëngarë. Këtë ta kom njerë, këtë ju. Këtë unë jëmë të taj taksisti, thëtë, që të kam zhu të shpija. Këtë atë natëm të kam zhu të zënë gjami po farë, është sëtë të dimarë, thëtë me të kam zhu. E kam lirë telefonin me Zotin. E kam lirë telefonin me Zotin pra e sajnë atë, e kam fillu me kërku falje, gërune kam shtatë zonë. O vazni, istikfari bom bereqet. Istikfari shumë bereqet, Allahu Gjellëshanu në këtë ajetë përna të regonë. Se istikfari sinqer, i cili është me gjuhë dhe me zemë, Allahu Gjellëshanu mu, në elëshën shirë, në jetë fmi, në jetë pasuni, në jetë unë e vlatë. Allahu Gjellëshanu mu me këtë istikfar, cilin në jemi të sinqer të, ka me bo më rekulli me neve, që ne kemi me u qudit. Pse? Allahu i madrëshën fjallën që e të dhe mund e thërë. Pra ndaj, që pështoni kërë një falë në blasën. Pre vlerës istikfarë në blasën është, Allahi në jetë rahmetin e me. Pejgamberi alayhis salam ka thonë, kur kush s'ka me hyjë në xhenet përveç se me mëshirën e Zotit. Se cili prej neve po i hyj ku mëshirën e Zotit. E nëse do mëshirën e Zotit, ç'pështon istikfarën në vllazë. E Allahu xhallahu në Kur'an thot, "Wa laula tastaghfirun Allah la'allakum turhamun." Ah, sikur kishit me kërku falet e Allahu, mirë që ta meritoni mëshirën e tij. Istikfarën e vllazë na i largon ndëshkimin e Zotit. E thash fillim. Thonin e Ebu Musa në Shariju që ka thonë, dy siguri i kemi pasë. E një për atyre është istikfari me alakon fatkeci. Wa ma kanë Allahu muadhibahum, wa hum yastaghfirun. Allahu nuk ka me dënu një popull, deri sa i popull, në vazhdimësi për konfali të Allahu që përshamë. Istikfari pasën, është prej sifate, principsive të pejgamberët Allahu që përshamë. Gjithë pejgamberët Allahu që përshamë, kanë ka konfali të Allahu që përshamë, për mos me zxatë, po e marë shambull e Pejgamberit Zotit, Nuhit a.s. i cili i është drejtu Allahu Gjellashanu ka thonë Rabbi këfirli, wali wali dheje, wali men dhekhele bejtje mu'minen, wali mu'minin e wali mu'minan, wala të zedi dhalimi e illa të barë. O Zotit, më falë mu prind të mi, edhe katë se të hynë shtë pëjtime, fali edhe besimtar, edhe besimtar. Kjo ka qenë kërki falja e Nuhit a.s. Kështu ka kërku fali edhe pejgamber të tjerë të Allahu Gjellëshanu e që përshka të kohës nuk të zxatë më tepër në këtë. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam është shembull tyra jo, është ai i cili ne ka mësuar në formën praktike se si besimtarit duhet me bëj istikfar. Në javën e kaluar kemi cek një hadith, kurse sot mund të cek një hadith pejgamberit alaihi salam të cilin e transmeton deri tek ne Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhu i cili thotë se ka thonë pejgamberi alaihi salam من اكثر من الاستغفار جعل الله له من كل هم فرجا اي cili shpeshton istigfarin Allahu جل شانه çdo brege ti ka mi gjetë rrugdalje u min kulli dhaikin makhraja edhe çdo gushllopu çdo gushtësie që je Allahu ka mi dha ka mi gjetë rrugdalje wa razaqahum min haythu la yahtasib edhe Allahu ka me furnizu prikasa O vlasni, shpeshton një istikfarë. Kërkon një falje të Allahu Gjellëshanuhu. Ju thash, jo vetëm kur bëjmë gjunahe, por edhe kur bëjmë gjunahe, duhet që të shpeshtojmë istikfarin. Prej formave të istikfarit, po e cekja atë që na ka mësuar pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e që është një prej që ka thënë pejgamberi alaihi salam, sejidu istighfar, është kur robi i drejtohet Allahu Gjellëshanuhu, edhe me kërkim falje, edhe me pranim gjunaheve, po edhe e pranon Zotin e ti si Zot. Një shmërin Allahu Gjellëshanu e ka në zemrën e ti. E pejgamberi alayhis salam ka thonë,
Sejidu istighfari, zotnia istighfarve, forma më e mirë e istighfarit është, ku robi thot, Allahumma anta rabbi, o Allah ti i zoti jemi. O ana abdu, e unë jam robi yti. La ilaha illa ant, nuk ka kush që meriton më adhuru përveç teje. Khalaqteni, më ke kriju mu, o ana abdu, e unë jam robi yti. Asbahtu ala ahdin, o wa'di të mas të ta'di. Aqë sa ka mundësi, jam zhun sabah, jam zhun në ljez, jam gëdhi, në besën tane, edhe në premtimin tanë. E unë bi kemi shërri masana, kërkoj mbrojtjen tane për të këqijave që unë i kam bërë. Wa e buhën e këve me me t'i kareje, unë i pranoj krejt njërsi, begatit që ti mu mi të donë. Wa e buhën e këve dhëmbi, edhe i pranoj gjunahet e mija. Falëfirni, falë mu, fa inë në gulaj e vëtërë të dhënu me gulaj, sepse nuk ka kur që i pojë gjunahet për meshti. E thëmë për çka dhe gjuhën, dhe kërkoj falë nga Allah gjënë në shonu për vetër të rinë. Sepse Allah gjënë në shonu me të vërtejtë është falës të në shërshë.